33.000 euro. Pra, ndodhemi në Sfillej, kemi ardhë dhe është shansi më i mirë për të gjithë biznesmenat strategjik. Kemi me sipërfaqe 16 dylym tokë ose 16.000 metra katror me pamje nga deti, me pamje nga Italia, me pamje nga Sfilleja. Katuni është direkt gjithë kjo që ju po shikoni. Tani, 33.000 euro, pra flasim për 16.000 metra tokë, e cila këtu mund të bësh një fshat turistik. Pra, mund të organizosh një fshat turistik. Lejet janë për 2 kaçe, pra 8 metra lartësi, ju që doni të investoni, ju që doni të bëni një fshat turistik, flasim për 33.000 euro për çdo dylym, Për çdo dylym. është super okazion apo jo, Gjon? Super okazion. 33 euro metri bie. Ti duhet të investosh i sigurt, shikoje ku është pamja, është pamje madhështore. Super. Kjo tokë është me rrugë, pra e ka rrugën me dokumenta. Jemi super okazion, duhet të investoni sigurt. Kodër Sfille. Tani, ndodhemi siç e tham në Spille, Kodër. Largësia nga deti bëhet fjalë rreth 2 kilometra. Kështu që 16.000 metra tokë. Investimi i sigurt, rrugën e kemi, pamjen e kemi, me pamje nga Italia, me dokumenta, apo jo, Gjon? Çdo gjë me dokumenta. Tashi, unë do marr videon, do flasë edhe Gjoni llafën e veta. Super pamje. Investoni sigurt 33.000 euro për dylym. Pra, si që theu dhe Afrimi, që janë 16.000 metra katror tokë. Është tokar, ka leje ndërtimi për 2-4, 8 metra nga toka, që lejon 6.000 metra ndërtim gjithë sipërfaqen. Je këto është Kodër. Pra, gjithë toka është me çmim 528.000 euro. Pra 528.000 euro, Gjon, no? Dhe super pamje. Super okazion. Super okazion në 33.000 euro dylymi. Shikoni pak, mund të investoni me të vërtetë sigurt, sepse pamja Ka është super pamje, mo. fantastike. Gjithë vila. Tu Kemi- ndërtojnë do vila, hotele. Me Kodër, shi si e keni Kodrën, rrafsh Kodrën, shi. Rrafsh pa me pa ndërtim. Tu kemi Kjo toka është e jona që do ta shesim ne. rrafsh 6000 metra është rrafsh. Se lejojnë 6000 metra ndërtim. Presim investitor strategjik. Serioz, vetëm serioz. Sepse ka dalë moda, ka dalë moda që gjithë investitorët strategjik bëjnë fshatra apo jo, Gjon? Bëjnë fshatra turistik, po. Zhvillojnë vendin. Tashi toka është deri atje matan, pa shku te vila atje, ja ku hoteli, pa shku ke hoteli, tu kemi edhe 8 dylim tjera këtu poshtë. Lidhen gjitha me rrugën. Rruga është në krahin e majtë, është gjithë toka lidhet me rrugën. Mundësi vilash, mundësi ndërtimi, gjithë kjo fushë, Afrim. Pamje 360 gradë, ajër i pastër, kodër. Tu të ndërtosh disa vila për hotele, je super fare. Ju përshëndesim. Respekt e shpërndani këtë video sepse 33.000 euro për dylym është super okazion. Kjo do jetë pamja për vilat që do ndërtohen këtu. Ju presim.